Rregullat para se shko mysafir. Rregullat para se shko mysafir, Pra ka disa rregulla akoma pa u nisur. Patjetër, domethënë është kërkimi i lejes. Domethënë, siç thot Allah, ja alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. O ju të cilët keni besuar, mos hyni në shtëpitë e huaja para se kërkoni leje. Po ashtu thot, wa idha qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Dhe nëse ju thot juve kthehuni, kjo është më mirë për juve. Kjo do të me Allah subhanahu wa taala na bën me dije se nëse, domethënë, respektimi i privatësisë dhe arshytimin ndaj personit pra mikpritësit, që njeriu nuk duhet mu prek dhe me pas paragjykimet ndryshme nëse një njeri domethënë kërkon arsye që nuk është në gjendje që ta mirëpres për momentin mysafirin. Kjo duhet shumë me pas një rëndësi të veçantë tek personi që mos me pas paragjykime se shumë dëgjom nëse e thret dhe kërkon arsye që nuk për momentin nuk jam mundësi që të pres, menjëherë fillojnë ata paragjykimet, nuk e thira, nuk më priti, nuk më hapi derën. Jo, Allah subhanahu wa taala na tregoi se nëse ju thotë kthenuni, duhet të kthehemi dhe kjo është më mirë për ne. Kërsa para se shkom si mysafir. Ndërsa kur shkom si mysafir, normal që janë ato rregullat edhe etikat, siç është, domethënë, përshëndetja me selam, dhe mos ngarkesa për mikpritësin, domethënë, kjo është shumë me rëndësi. Mos mi ngarku më shumë se sa ka mundësi. Siç thot pejgamberi. Pra të jemi një musafir i lehtë, i thjeshtë. I thjeshtë, domethënë, është mos me respektu privatësinë e nikoqirit, mos me hynë në çështje që nuk i interesojnë dhe nuk i takojnë, siç thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Prej bukurisë dhe shëmbëltyrës së islamit të mirë është milanat çka nuk të intereson, pra me pas një lehtësi mysafiri kur shkon tek ai pra ai mos mundi në siklet se kush po i vjen, po thjesht mu mundu sa ka mundësi mi mikprit.